se i bie mirë, i thot populli. Dhe kështu, po veprohet këtu në Shqipëri në ditën me diell. Ja, ta tregoj unë, mos rria ashtu si... Qa janë këto? Si gomar. Qa janë këto? Mere këto, e di. I, libra. Libra, dhe janë libra shkencor, dori. Shkencor, nuk janë libra do si do, urdhëro. Urdhëro dhe këtë tjetrin. Një sekund, Dhe këtë tjetrin, dhe këtë tjetrin, dhe këtë tjetrin. O, zotri, një sekund tani. Se ky është me ngjyra, dhe ky tjetri është bardhezi, dhe është për njëti liber. Po, shumë e thjesht, ma, është kopje, dori. Si kopje, ma? Ky me ngjyra, po? Që shtëpia botuese, ka marrë të drejtat e autorit, po? Plus shtypi e ke parasysh ti, po, se sa kushton ky liber shkencor. Ore mundi atyre profesionistave që kanë bërë, dhe kanë përkthyer. Fotokopia tani, kancelaria, ngjitur me universitetin, ta jep 5.000 lekë të vjetra. Na, ja ku e ke. Ja, dhe këtë vjetë. Da, fare këllaj se keni pa ngjyra nga brënda. Pra, pa ngjyra. Po. Prit se këm doli falso dhe kjo. Ore, ore, ne keni mu studion dhe falso. Nërsa kjo që është me ngjyra, është originali. Po të originali, sa për informacion, është pasuria shkencore që autorët u shikohet që u vidhet dhe askush nuk reagon, por shtëpia botuese erdi dhe u ankua këtu te fiksi. Por është vjedhje kjo? Po është vjedhje, është kundralishme këto? E, kundralishme. Doro, në çfarë do lloj orari hapur i ke? Ja ndiqe. Pse një drejtori emisioni fiksë fare, çfarë problemi ka kjo shtëpi botuese? Tani, ne jemi një shtëpi botuese e profilizuar për profesionistë të shëndetësisë. Do të thonë, jemi hapur që në vitin 2014 dhe kemi një bashkëpunim me Edra LSWR, që është një kompani e njohur në Itali e fushës. Ne, qëllimisht, do të thonë, krijimi ynë ishte për të sjellë për studentët, kryesisht të mjekësisë, edhe për profesionistët në përgjithësi të kësaj fushe, libra që kishim munguar në Shqip. Ne kemi një bashkëpunim të ngushtë me shumë shtëpi botuese që janë të njohura në botë, të fushës dhe që profesionistë të shëndetësisë si njohin. Marrin të drejtat e autorit nga këto kompani dhe librat e tyre i sjellin në Shqip. Dhe janë tekste me të cilat punohet në universitetet më prestigjioze në botë. Domethënë, ideja është që studentët tanë të mos marrin libra, po themi, në anglisht, në italisht, edhe të mësojnë duke u bazuar në to, po këto libra që ekzistojnë në gjuhët e huaja, ne i kemi sjellë në Shqip. Atëherë, ne i sjellim këta libra në Shqip, po themi, kanë një kosto relativisht të lartë, sepse normalisht blihet e drejta autorit, jemi gjithmonë në mbikëqyrje në shtëpive botuese, mëma, po themi, që na japin të drejta autorit. Do vinë në cilësin që kanë ardhur, po themi, libret mjekësor janë me foto, me ilustrime, dhe më thënë kanë kosto gjatë lartë. Ne bëjmë redaktimi shkencore, bëjmë profesor të njërë këtu në Shqipëri, dhe po themi i sjellim këta libra për studentët. Ideja është që problemi që kemi hasur këtë fundit është që këto libra po fotokopiohen. Kush i fotokopion? Fotokopion në fotokopjet që janë pranë universiteteve. Fotokopiohet një faqe, dy faqe, 10 faqe? Fotokopiohet i gjithë libri. Gjithë libri? Po, fotokopiohet i gjithë libri, edhe studentët mësojnë me këtë libër të fotokopiuar, sigurisht për shkak të kostove, siç e tham, por që kjo neve na vënë në vështirësi të mëdha financiare, sepse në qoftë se, po themi, qeveria kërkon që ne të sjellim tekste në Shqip, bëhet një politikë e madhe që të vinë tekste shkollore në Shqip. Ne po e bëjmë këtë. Atëherë, a nuk kemi ne të drejtë të kemi një lloj mbrojtje, domethënë si shtëpi botuese, që të mos vihemi në këtë vështirësi financiare, sepse në fund fundit është një problem që, domethënë, është problem për ne si kompani, po themi financiarisht, po është problem edhe për tregun e librit shqip, sepse nëse ne po vim me këtë seriozitet dhe me këto libra, edhe po i sjellim për publikun shqiptar të profesionalizuar gjithmonë, atëherë, nëse ne do vim në vështirësi financiare, do thotë që edhe ne do të mbyllemi edhe ky libër do të mungojë në Shqip. Kështu që kjo është ajo që na shqetëson, domethënë. Po kur të jesh mërzitur shumë. Streptokoku dhe entrokoku në entrokokus. Entrokokus. Sa miri kanë fotokopiu. Po ju i pas keni duar dhe arta, more, të arta i kemi. Qa kopertina. E di, identike. Edhe me pak lekët, marrojmë punë me pak lekë. Mallë që si kanë hyrë fotokopje dhe të parave se do ishin për miliardera. I bëjnë devi, po nuk i ka shku menja. Po kisha dëgjuar që bëni në i palë shapka falco. Po. Në i bluze.
Në një palë bënë e vrejkë. Po ta bësh librin, o Devi. Po pse mos ta bësh, o Dora? A përfiton nga kjo gjë? Përfiton se... Se si përfiton është tjetër muhabet, po... Po ndiqe, ndiqe vetë se i kemi shkuar derë më derë këtyre kancelarive. Se kam e vete se vëllim... Ok, nëmë? Nëmë më sotë. Kam dishtëm. Nuk është të përshyë. Kërë dhe shi. Do të Po ata fitoi më shumë kancelaria se sa autori i librit, vetëm tu tek ne ndodh morja. Po tu ndodh mordev se nuk do t'ja di njerëj për drejtat e autorit duke ne. Fare, e di si duket. Fare. Shkencëm vete të drejtat e autorit. Por Doro, urdhëro. Do të thënë që ne kemi një inspektorat për mbrojtjen e tregut. E kemi. E kemi si struktur. E kemi. Ne shkuam edhe kërkuam informacion tek ta zotrin që duhet ta mbrojnë tregun. Ja ta japim përgjigje. Jam në dinjë të këti rasti, me të marrë ne këtë ankesë dhe kam zjerë autorizim për të inspektuar të subjektet ku qytetari pretendonte se ishte zona ku mund ndodhte kjo piraterim ose kjo vjedhje e kësaj të drejte. Kemi bërë inspektim në zonë dhe kemi inspektuar 6 subjekte. Por hirës vërtet e subjekte që janë kontroluar në dhjetor, në qeshorë kanë patur masë. Pra kanë patur rastet shkeljes dhe janë marrë masë, kanë marrë masë. Me gjokë? 100.000 lekë të reja. Po pas ankesës së datës 24/10/2019, kanë gjetur ndonjë shkelje të këtyre subjekteve? Jo, për zyrtetës në orarin që ata kanë bajtë nuk kanë gjetur. Në asnjë rast, në rastet në 6 subjekte që janë kontroluar. Ata kanë vajt, sipas rregullave, me uniform, me bejgjo, me autorizim, me gjithçka. Nëse e shikon bën përpara, domethënë e shikon këtë punonjësin, këtë inspektorin me uniforma, me bejgje, ndoshta nuk e kryen pikërisht këtë aktivitet pa lishën ta quajmë. Ky mund të jetë problem, por ne nuk mund të shkelim rregullat. Unë mirë kuptoj subjektet, të cilat kanë lidhur një kontratë me autor o kompanitë në ndryshme për të riprodhuar apo shpëndar produktet e tyre, por
e kam është subjekti që nëse konstaton prova dhe ka fakte, të drejtohet organet kompetente të prokurorisë për t'i denoncuar dhe sipas ligjit të merren masa me 2 vjet deri vjet burg, nëse është vetëm dhe nëse do të jenë 3 vjet burg, nëse është bashkëpunëtor. Kështu që inspektorati kryen inspektimin, nuk kryen çështjet të prokurorisë as të gjykatës. Sa është masa e gjobës që vendos ky inspektorat për këto subjekte apo për këto individ të cilët kryejnë këtë aktivitet? Masa e gjobës është nga 100 mijë lekë deri në 500 mijë lekë të reja, kur personi është person administrator i kompanisë, dhe nga 50 mijë lekë deri në 500 mijë lekë kur është i punësuari. Jo më larg se 10 ditë kemi vajtur tek një nga këto subjektet, i cili funksionon në stacionin e trenit, në zonën e stacionit të trenit, i cili po kryente këtë aktivitet. Do t'ju lutesh edhe juve, meqense jemi në këtë bashkëpunim, të na vini në dispozicion provat dhe faktet, dhe ne do rindërmarrim një inspektim, reinspektim të ri në këtë subjekt. Dhe nga ana tjetër, do të dërgojmë, po qëse është e nevojshme, nëse qytetari e ka të vështirë që ta dërgojë çështjen në prokuri, edhe ne nga ana tjetër mund ta dërgojmë një gjë të tillë. Ana, s'kam faj ata? Si s'kam faj? Janë identike. Oh? Po. Vërtet? Unë si daltonik që jam, i shikoj identike. Jo ato, se ndoshtë ato shikojnë më mirë se unë, po unë nuk e di. Jo, mo jo, ata s'kam faj. Ata, në fakt, e kam faj nga tjetër kush. Nga kush? Ai tjetër kushi, po, është ai zotria që duhet të regulloj ligjin. Duhet ndryshua regullin, motor, dhe ligji. Pa drejtë. Pra ndaj duhet sigurimi, motor. Bravo, David. Se duhet siguruar edhe dia, edhe mëndja. Nuk e kam për ty se ti s'ke, po e kam për ata që kanë dy qika mënd në kokë. Po? Te Alp Sigu, ata janë një hapër.